Okay, sigur se para dy ditësh edhe këtë të mërkur, forca të shumta policie janë të angazhuara në kontrollet të gjitha automjeteve dhe qytetarëve që vijnë drejt kryeqytetit. Disa të tillë janë ngritur në hyrje të Tiranës, ndërsa situatën nga terreni e ka vëzhguar kolegu Besar Bajraktar, i cili ndodhet pikërisht pranë një post bloku në Mosgaboj. Besar, të përshëndes, në Mosgaboj ndodhesh pranë... Po? Po, jemi zhvendosur në fakt në një pikë kontrolli, në një prej rrugëve kryesore që lidhet me kryeqytetin, konkretisht tek bikalimi i Kamzës, pranë ishte rrethrotullimi të doganës, ku efektiv të policisë rrugore, të policisë së rendit, por dhe të ndihmuar nga policia ushtarake vijojnë kontrollet për të gjithë automjetet që vijnë nga qytetet e tjera. Në fakt, përjashtim bëjnë kamionet, bëjnë automjetet, disa prej taksive që janë në dispozicion të udhëtarëve brenda kryeqytetit, por automjetet e cilët janë personale, veturat 4+1, nënshtrohen kontrolleve nga ana e policisë për të bërë të mundur identifikimin dhe arsyen e udhëtimit të tyre drejt kryeqytetit. Deri më tani në fakt nuk bëhet e ditur për automjetet e cilët janë kthyer dhe nuk janë lejuar që të futen në kryeqytet, por ka patur penalizime për shkak të mos respektimit të disa prej rregullave bazuar këto dhe në aktin normativ. Krahas pikës së kontrollit në të cilën ne ndodhemi janë dhe pika kontrollit e tjera të cilët janë vendosur tek pallati me Shigjeta apo në autostradën Tiranë-Elbasan për të monitoruar dhe verifikuar automjetet që mbrenin nga jugu dhe nga jug-lindja. Krahas tyre në fakt policia është organizuar ashtu dhe si protestën e shkuar në disa drejtime për monitorimin dhe ruajtjen e rendit gjatë protestës së sotme. Konkretisht do jenë të njëjtët efektiv të cilët kanë qenë të pranishëm, do jenë të gjithë komisariatet në gatishmëri dhe të planizuar pranë Ministrisë së Brendshme. Konkretisht në gatishmëri në total do jenë rreth 1000 efektiv. Një pjesë e tyre do të jenë të vendosur që para nisjes së protestës tek kordoni, tek perimetri i sigurisë i krijuar rreth Ministrisë së Brendshme dhe të gjithë territorit pranë godinës së ishte atrit, ndërkohë që në gatishmëri dhe jenë dhe forcat Renea, forcat Shqiponia, apo dhe repartët e tjera të policisë që do të mbërin nga qytetet e tjera si repartët e FNSH-s nga Shkodra apo nga Fieri për të monitoruar të gjithë situatën. Krahas tyre, në fakt të gjithë aktiviteti i protestuesve të ditës e sot më bëjet dhe në monitorim nga agjentët e cilët do të bëjnë mundur dhe filmimet nga tarracat e të Ministrisë së Brendshme, një praktikë cila është ndjekur dhe gjatë protestës e shkuar për të dokumentuar çdo lloj aktiviteti të gjithë protestuesve, ku herës së fundit ne patëm mundësinë të përcjellim një prej incidenteve të cilët policia identifikoi, ishte një shtetas i cili u arrestua pasi kishte hedhur disa kapsolla duke dëmtuar dhe protestues të tjerë. E qartë, faleminderit Besar.